Siç e shikoni në fakt edhe nga fleshi I një report, në pamje ka qenë edhe ish-inspektorja e Bankës së Shqipërisë, e cila ka shkuar në prokurori, është ish-inspektorja e Bankës së Shqipërisë, e cila një ditë më parë ishte e ftuar në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë dhe ku në fakt ka bërë deklarata bomb sa I takon në mënyrën se si funksiononte Banka e Shqipërisë, duke pasur parasysh ajo ka deklaruar se pikërisht për të, por edhe për inspektorët e tjerë ishte I kufizuar informacioni në Bankën e Shqipërisë për mënyrën se si bëhej auditi I brendshëm, por dhe deklarata të tjera të cilat janë pra ish inspektorja është përgjigjur përpara antarëve të Komisionit të Ekonomisë. Theksojmë se një ditë më parë në fakt edhe vetë kryetari I Komisionit Parlamentar të Ekonomisë ka kërkuar Komisionit Parlamentar të Ekonomisë pra edhe nisjen e procedurave për t'i propozuar konferencës së kryetarëve, nisjen e procedurave për shkarkimin e inspektores së përgjithshme të Bankës së Shqipërisë. Theksojmë këtu se inspektoria e përgjithshme e Bankës së Shqipërisë deri në këtë moment ka refuzuar në fakt të merret në pyetje nga Kuvendi I Shqipërisë, specifikisht nga Komisioni I Ekonomisë, në lidhje me atë se çfarë ka ndodhur dhe me informacione që ajo disponon në bazë të pozicionit të punës së saj në Bankën e Shqipërisë. Janë zhvillime të minutave të fundit, janë zhvillime mjaftë rëndësishme, duke pasur parasysh që antarët e këshillit mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë përfshirë dhe guvernatorin në Fullani, ashtu siç ishte deklaruar në muajin ngushtë, të gjithë këta pra do të thirren nga Prokuroria e Tiranës, sikundër e ka ndodhur gjatë ditës së sotme, për të parë se çfarë kush ka qenë pozicioni I tyre në lidhje me atë se çfarë ata disponojnë për informacionin lidhur me vjedhjen e Thesarit.